Shqipëria do të kishte një sistem votimi elektronik nëse do të ekzistonte besimi me spalëve politike. Ky mesazh erdhi nga kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Eluzi, e cila u bëri apel të rinjve të marrin pjesë në zgjedhje dhe të zgjedhin në kujdes kandidatin që ata mendojnë se i përfaqëson më mirë. Gjithçka ngrihet mbi besimin, dhe forcat politike në Shqipëri nuk e kanë arritur akoma besimin. Dhe për sa kohë nuk e kanë arritur, nuk do të funksionojë as elektroniku dhe gjithmonë do të kemi probleme gjatë procesit votimi, gjatë procesit të votimit apo të numërimit votave, sepse partitë politike e kanë bërë pjesë të vetën çdo proces të votimit. Luzi u ndal dhe tek rëndësia e votës e emigrantëve shqiptar. Gjithçka varet nga politikanët. Janë ata të cilët duhet bëjnë ndryshimet në kod. Në kodin ton nuk është e parashikuar. Ndërsa po të merremi me Kosovën, e kemi vendin shumë afër. Kosova është një vend i cili demokracinë ka arritur më mbrapa se sa ne, ata e kanë parashikuar në legjislacion dhe votimin e emigrantëve, ndërsa ne akoma jo. Dhe kjo është një detyrë që e kanë politikanët për nesër në ndryshimet që do t'i bëjnë kodit zgjedhor për përfshirjen e emigrantëve, sepse numri i tyre është jashtëmand i konsiderueshëm. Fushata e edukimit të zgjedhësve u ndal këtë herë në ambientet e Fakultetit të Shkencave Sociale, ku përmes pyetjes pse të votoj kur gjërat janë mirë kështu siç janë. Ungrit e njësër arsyesh se përse studentët duhet të mendojnë të kundërtën, se përmes votës mund të ndryshojnë shumë gjëra që nuk janë aq mirë si kurse duken.